Durrësi, si kudo në vend, është përfshirë ditët e fundit nga një mot me kushte atmosferike të paqëndrueshme. Era, shiu, ku nuk kanë munguar dhe reshjet e breshrit, na kanë shoqëruar thuajse në të gjitha ditët e para të këtij muaji të fundit të vitit. Por, me gjithë kushtet jo favorite të motit, aktiviteti përpunues në portin e Durrësit ka vijuar normalisht. Vet, autoriteti portual bën me dije se ditën e premte 5.520 tonë mallra dhe gjithsej 270 njësi kontenjerike janë përpunuar, ndërsa ishin në proces përpunimi, 4 anije të akustuara në terminalet portuale. 3 anije ndodheshin në radën portuale në pritje për të përpunuar më datën 10 dhjetor, ndërsa 6 anije priteshin të mbrinin gjatë kësaj fundjave. Terminali i kontenjerve në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend, në bilancin e 10 muajve, rezulton se ka përpunuar 9.000 njësi kontenerike më shumë se një vit më parë. Kështu, për periudhën janar-tetor 2021, janë përpunuar 123.309 njësi kontenerike, me rreth 9.000 më shumë se në vitin 2020. E ndërsa moti me shi vazhdon, puna pranë portit të Durrësit nuk dalet.